Policia e Kosovës ka konfiskuar bomba dhe armë gjatë një bastisit në shtëpijë në veri të Mitrovicës. Pronari i shtëpisë është identifikuar si Aleksandar Jakshiç, i cili ka mundur që t'ju ikë policisë. I riu është i njohur për policinë e Kosovës si trafikant narkotikësh. Zëvendës drejtori i policisë për rajonin e Veriut, Veton Elshani, ka konfirmuar se aksioni për kapjen e tij vijon. Ky është një rast i përsëritur në veri të Kosovës, ku fal aksioneve të policisë janë vënë pranë nga shumë shtetas dhe janë konfiskuar armë dhe municione të fshehura në banesa në veri. Aksionet janë kryer me qëllim shmangjen e incidenteve të ndodhura në veri pas rritjes së tensioneve gjatë muajve të fundit. Prishtina dhe Beogradi zyrtar kanë rritur tonet pas veprimeve të qeverisë Albin Kurtit në veri, të cilat janë konsideruar nga Serbia si shkelje të drejtave të komunitetit serb atje.